dhe mirë se kanë gjithë të madhë familjarë të familje ndëruar muja me rastin e mërtisës të mirëqatit me të zënë e zemës Arvionen. Ne me të kubit muzikor, ne me të Vision Studios të përshëndesim gjithë, kaloshim i ti të bukur bashkë sot dhe sonte. Edhe një familje ndëruar muja i dëshirojmë për mërtisën e djallit, patë e rëtërije të përshëm në gjithë të jetës, ju me jurojmë aktime të disponim sa me të mirë, të vazhdem e kemi në bukur sa që qirë që e kërë të jetëm të gjithë në vale. Gjithmonë gëzim e familja e ndëruar muja paqi. Ajde gëzur, hajde! Ajde, bravo! Thank you.
Simple, no,
inshallah mos e blen në gëzimet tuaja familjare e djalit Mirsad Gjoran Martinesi me të zënë zënët Arbionet. Arkimet e sponim sa më të mirë sot në emër të babës me shirin të nana Sibes. Shkoj me këngë të bukura popullore. Hajde vetë për babën dhe nanën. Hajde gëzuar. Thank you.
Mersada, Savia dhe Miranda. Nga zemra përshëndesin dorojnë vlarë Mersadi me rastin e martesis me Arbionin. E babës dhe nanë të rojnë të ketë të thonë gëzimet e tima në familje. Shkojnë me të përmontrat Mersada, Savia dhe Miranda. Ajde këzuhë, ajde. Vieshkes, o moje lulia, avet. E hajde pa kyve, oj bun, doni oj lulia, avet. E hajde pa kyve, oj bun, doni oj lulia, avet. Kurse për shirë të jorojnë të këtë gjithë mund gëzime, shkojnë me të për aqët me këmë të bugra popolore. Ajde këzuat! O, juri të nera, njësa i zoje shpis. E ani, juri të nera, njësa i zoje shpis. Hajde, shumënia, e, dizë, dizë. Hajde, këmara, hajde, savetami. Haideți la Rusia! E, dice, dice! Bravo, bravo! Când am să bucăm, mergem, o chemere, când am să bucăm, mergem, Amerika, djali Gjemali, përshëndesin të rojnë, martesin e mërisatit, po ashtu dhe djali alë sabiti me besën dhe të mjetë, me kimi dhe arbini, shkojmë vetë në përhalën me këndë të bukra popullore. Ajde, këzuar. Jëma ku bahet,
Këtë gjithë të ma familjar, të familje që mu janë kur se mërësat dëshëron shëtë të mirë, shkëmë dhe mërëta në shmëstrija me këngët, fajnë atë arse me shërën të këngët të bukë e pore, ajde këzor, ajde. Thank you.
Oh,
shiraga Sudeste doctor Selim Ismaili ta familia Ai de vedere doctor Selim Ismaili Yeah.
dinisa, minimumane dinisa. E unonisa, e mirsa da da, unonisa, mirsa da da, unonisa. Vazhdojmë një xhenin edhe i shot edhe pastaj do vazhdojmë me disa këngë të bukura siç është zakoni i natës. Hajde gjuar. Thank you.
Mai cu dice. Bajraktari prin i bali dhe gjith e fkojnë edhe hoxhen hoxhanin, kemi deri dhe krejsin që një kërgjën një fjallë. Bismillahi Rahmani Rahim, në emën Zotit, bab mirësit për gjithëm qirus. Musafir, bise këni ardë gjithë. Jo eroj veqeradës gëzimin familjar, inshallah nusja e bje me nafake, me reske, me bereqet. Të është dhe në me shku për nusë me kërshnashme e mërë të Zotit, dhe të shanë hu. Së parit hera,
thras bajraktarin, Hoxhën edhe Dajen, me na pri, me na shku rrugës, të i kenë gëzim familjar, edhe gëzimi thesa bëhet të në bajkë aty ka danë, me njëherë në kamer lajmru njeri që këthajat aty, e s'ka nevoj me shku në rrasësnicë, vetëm aty një, që parë shpijet ka makinët edhe shku me marnusën. Gjithë me uroj gëzim familje tuja, i shalla shku për shnash, e bim shnash, edhe për cjellë të jetë me gëzime dhe familje të shpijat tuja edhe shpijt beqirit. Urime.
Se mali për vlah, nuk kom piqe to.
Oh,
I don't want you.
shirite. Dhe e sa me ndruare do vazhdoj me i shokët të bukur. Për të gjithë juve, e risa për sjelësat dhe dhjim dhe dhe dalin dhe dhe kryin, a dhekti në ashtu së gjithë sakoni. Hajde shkojmë i shokët e bukur për të gjithë juve. Bravo! Haide bre, șuvale cașcole.
shtrej kryfe sa bukurje. I arë dare, i arë dare, vaj shtrej kryfe e kuja je. Marshall,
interesant. Bravo. Sun.
Shkojmë në një shot të shkurtër. Hajde zgjuar.